Zoti Çaça, si e fa, ku shfitoi? Në fakt, për mendimin tim, së pari duhet të them që gjykata e lartë mund të edhe mund ta kishte zgjidhur çështjen, a? Sot? Absolutisht. I binte të hynte provave. Mund edhe ta kishte zgjidhur. Pra, në kuptimin procedural e kishte hapësirën ta bëj. Por siç duket, ka gjetur këtë lloj zgjidhje, në kuptimin që gjykata e apelit në rastin konkret mund t'i japë zgjidhje çështjes, jo ta kthejë në gjykatën e shkallës parë. Dhe jo vetëm kaq, duhet kemi parasysh në arsyetimin e vendimit. Mund t'ia japë apo është e detyruar ti? Tashmë është e detyruar. Është e detyruar, jo vetëm kaq. Po do të përcaktohen detyrat në rastin konkret me vendimin e arsyetuar të gjykatës lartë. Do të jenë të përcaktuar detyrat që duhet përmbush gjykata apelit në hetimin gjyqësor që do bëjë në të gjykatë. Dhe kjo është e padiskutueshme tashmë. Që do thotë që një rikthim të po themi të çështës në gjykatën e shkallës parë është i pamundur. Pra teknikisht e kisha këtë cilësim. Në rastin konkret, në kuptimin e afatëve kohore, unë nuk di të them, sepse nëse gjykata e lartë kishte, po themi, një marsh kohor rreth 60 ditë, 60 ditë e ka të paktën në dhomë këshillimit, siç është e përcaktuar edhe nga kodi procedurës, tashmë në gjykata apelit presupozohet që do rihyet në pjesën e gjykimeve normale. Nëse do kenë absolutisht minimumin e përgjegjësisë, duke pas parasysh çështën sensitive, faktin që kjo çështje tashmë u kthye edhe nga gjykata e lartë, unë uroj që të kemi një gjykim më të shpejtë, paktën në 6 mujorin e parë të vitit 2024. Urojmë, dhe kjo do të ishte një farë zgjidhje për të kemi parasysh edhe zgjidhjet e arsyeshme, në rast të konkret të pritshme, të cilët minimalisht do duhet të ndajnë këtë lloj verdikti se kush do ta marrë. Nëse PD-ja ka thënë që në mars do të ketë gati listë.